Prej dy ditë është shembur muri rrethues i shkollës nëndvjeçare Said Can Tagani në fshatin Trusht të bashkisë Shkodër. Drejtoria e shkollës Bes Pëllumbi thotë se ka 2 vite që është rruar si ankesë për murin rrethues të shkollës, por nuk ka pasur asnjë reagim dhe kjo ka paraqitur rrezik për jetën e nxënësve. Për këtë problematik ka pothuajse 2 vite që është rruar si një ankesë edhe me shkrim zyrtar, edhe me dëgjesë publike dhe me emaile drejt bashkisë për problematikën që ka dhënë muri rrethues. Është paraqitur si problem që ka filluar nga porta e jashtme, aty që nga fillimi që janë dhënë shenjat e para si problematik dhe herë mas here ta shtruhet si problem për marrjen e masave, se ka paraqitur një rrezik shmëri shumë të lartë për jetën e fëmijëve nxënësave këtu në shkollë. Se është kanë një fat i madh që nuk kanë kënaqësi si fëmijë prezant ose kalimtar të rrugës. Për këtë, ne prap rreziku thojmë që është evident, është i pranishëm, sepse janë shtyllat elektrike që janë deviju, është problematika inerteve që ekzistojnë, është hapësina që është e pamulueme u burrit. Shkolla është ndërtuar që në vitin 2009 dhe për këtë Pëllumbi kërkon që t'i bëjë një rikontroll të ndërtimit të shkollës për shkak të cilësisë. Shkolla është ndërtuar në vitin 2009, por njëkohësisht na është bërë me SD edhe ndërtimi i murit rrethues. Këto kërkesa si thonë se janë pjesë e specialitetit, domethënë që me atë që t'i bëhet edhe një rikontroll ndërtimit të shkollës. Se kjo po na vjen me dyshu, to e shikoj domethënë çfarë cilësie tash bë ky rrethim, se ky duhet me kalu them një procedim penal me këtë gjendje kështu, se kjo është i fat i madh që ka fshtu jeta e fëmijëve, se kam 260 fëmijë nxënësa që janë të ciklit AMU dhe 60 nxënësa që janë të kopshteve që janë mëna godinet në shkollë. Drejtoria Pëllumbi i bën thirrje organeve përgjese që të gjejnë një zgjidhje dhe të marrin masa.